verore, je bërë gati direkt për plazh tani. Edhe bardhje duhet të fillosh ta apo dal nga dal, do nxjesh. Kujdes, kosin me vete. Kosin me vete. Faleminderit Kamela me duart rrokitje Kamela Islama, i kemi ardhur në pjesën e dytë të Top Show Magazine. Duhet ta përshëndesim Albanën në mbrëmje. E ndoqim nga mbrapa intervistën me Ermalin, u kënaqën shumë intervistën. Realisht po, jo vetëm unë, po edhe teleshikuesit besoj janë kënaqur shumë se kanë patur rastin ta njohin në një dimension tjetër brenda kuadrit të Top Channel dhe të intervistuar nga Alban Dudushi. Oh. Erdhim në mbrëmje. Nisë erdhë. Mirë, me Ermalin ishim në një bisedë që kishte lidhje me muzikën, me jetën e tij, me gjitha ato. Me thënë drejtën, edhe unë nuk ndaja shumë me atë intervistë. Është artist i jashtëzakonshëm, është vërtet meriton një duart rrugitje të madhe përveç koncertit që pati të premten e shkuar në sheshin e Tiranës, ku natyrisht e mbushi sheshin plot, por edhe kjo këtu tregoi edhe njëherë se çfarë kapaciteti është ai, dhe për këtë arsye jemi të lumtur. Por tani gjithë këtë energji që kemi do ta shfrytëzojmë për të folur pak edhe për gjëra qefi. Ëh? Si për shembull? Jo, për seks. Shoqë edhe ti je e bardh, për shembull. Shumë e bardh. Ëh? Edhe unë në Alban, po s'po bërtej. Po ça bëni, çieni diellit ju? Jo, pra jemi në punë Top Channel. Po çe këtu ka diell sa duash. Ka diell, po puna është. Ka ditën e natën. Çuçi. Çuçi. Kurrinën hijen e luleve. Ai ban dhe kemi lule në lule. Ajo lule. Ti ke dhe lule dielli mi goc. Patë po them. Edhe ti duhet i kthesh diellit gjithkohës. Nga shkolla i ti kthesh ti. Kjo që ende nuk ka filluar pushime zyrtare për ne, por ja edhe duhet ikë një herë mirë Alban. Unë duhet ikë një herë mirë për plazh, nuk duhet të ikë. Jo, jo. Ë, nga. Jo, jo, çfarë thua ti? Unë duhet ikë. Ku do të ikësh një herë mirë më valla? Të ikë një herë mirë në plazh, të vij 10-15, jo një ditë, një ditë. Atë çu e keti, nuk do të çu me ditë, vetëm trafiku, do të thonë, nuk bëhet çefe për një ditë Alba. E kuptoj, po vetëm që a jeni se duhet me fillu me u bogati se ky sidomos ju gocat një herë. Me celulitin Alba, si ke pas punën? Po mirë, mashallah. Të bën fala. Jo se në tilla raste ka nevojë njeriu të fillojë të merret çik me trupin e tij. Shumë ka nevojë, sidomos femrat. Nga koka tek këmbët, çdo gjë, nga dietat, nga palestrat, nga trajtimet, nga çimet. Shumë nga të gjitha. Okej, mirë. Dua të ftoj personazhe shumë bukur, shumë simpatik. Do flasim sot. Do të flasim në këto pjesë emisioni, në këto tre pjesë të Top Show Magazine, pikërisht për këtë. Jemi gati për verën, apo jo? Klodiana Shala! Meridiani apo Meridiani është bërë si ti? Unë mendoj që të dy kemi ndetur besnik staturës tonë. Unë mundova të dilja pak nga shinat, por u ktheva prapë duke mishur. Po jam mirë, jo, jam mirë. Ishte një proces. Isha më mirë. U dobësove. U dobësova shumë, arrita të fiqja diku e ke 35 kg. Edhe vendosa ti merja prapë, isha më mirë se ç'isha. Tani jemi. Ai vetë vetja. Është çështje vullneti apo të dobësuat ishte çështje vullneti? Pastaj pjesa të shijuar të ushimit, gjë që unë kam, ja ku janë fotot. Po pra ja, ja me kushtin. Do të ushim ke e Meridian. Ajo ka qenë brenda një viti, ha?
të flasin për një vit, janë hequr ato kile dhe janë marrë për 3-4 muaj. Po çfarë bën një viti që u katalizoi? Çfarë hangri? Çfarë hangri? Gargaleca. Unë jam shumë i fiksuar pas ëmbëlsirave. E i fiksuar pas ëmbëlsirave. Shumë edhe brumat, fare. Nuk e jam pas. Po më shumë ato kilet. Urdhon? Çik, të vjen pa keq që rimore ato kilet. Fare, ku ndivite keni bërë? Je mi lumtur kurrë. Jam akoma me 8 kile. Ta u pesha që kisha më parë. Do. Kile për të rimë. Jo kam 8 kile për të rimë. Ja, kloqi po ma kile. Një djesë të rimë jam. O Meridian, po tani ti do psove se ta gruaja apo? Jo, un kam 13 vjet me të fyrën time, kështu që zbesoj, nuk kisha asnjë probleme me pjesën. Nuk më bën kona e pjesë fare. Ore bëj zëri. Ne lexuam diçka me Albanin. Se këtë do të thotë, jo, para se të shkosh se lexim. Si i dukesh më seksi? I dobët apo kështu siç je tani? Faktë që po i kthem aty ku ishte do thotë që kështu siç jam më. Si ishte ai studim? Unë ato kanë tani në fund. Është një studim turk, një respekt. Do të në fund atë. Tani në fund mendoj. Mirë, ta pyesim një herë se edhe Arjoni, domethënë herën e fundit që tha këtu premtoi që do fillonte me gramaturë. E kam nisur dhe e kam vazhduar. Gati një muaj e pak ditë, e kam bërë një ndërprerje të shkurtër diku tek 15 ditë kur shkova në Amerikë, që më bëri shumë keq, sepse atje ushqimi është gjithmonë XL, edhe pse u mundova të isha deri dikuj kujdesu. Nuk e bëra farg, po gënjej, ëngra si derr. Atje ëngra. Pastaj u ktheve dhe fillova. Ne u riktheva përsëri në formë. Po si përton, nga mëngjesi deri në darkë që numëron kalorite të gjitha. Po mirë, e shijova në maksimum. Po, e shijova në maksimum. Unë besoj se ushqimi absolutisht është pjesë e jetës. Ushqimi, seksi, miqësia, familja janë gjëra shumë të rëndësishme në jetën tonë. Kam pas momente që kam zgjedhur kë nga këto gjëra të jap, kujt nga këtyre gjërave të jap prioritet, dhe në këto momente jam rikthyer duke i dhënë prioritet po prapë edhe ushqimit. Tani, që do të seksi. Do lëm për më vonë, jo më janë. Do lëm për më vonë seksin edhe ato miqësia, familja etj. Po, cila nga këto gocat që kemi këtu duket e pa ushqyer? Me qënë se është një nga knajësit e jetës. Asë njëra. E pa ushqyre. Unë mendoj varet se të shfarë cilësi e ushqimi ka ngrënë dhe këtu duken të gjitha shumë mirë. Di bje që hanë të gjitha... Po shumë suada që është 2 metra të shfarë i bje? Që ha shumë mirë se... Jo. Duket si kur unë kam mangësin e ushqim dhe unë dhe futem të kato persona që e shijoj ushqimin, thjesht përpiqem të kem një ekuilibër që të jetë ushqim i shëndetshëm dhe të jetë një masë që mos ta teproj. Por patjetër që edhe mua më ndodh shpesh ta teproj, por është ajo pjesa që krijon një lloj balance, për shembull, nëse në mëngjes, zakonisht në mëngjes, mëngjesin e kam një ushqim, e kam shumë bombë mëngjesin. Përfshihet tut çdo gjë që është e palejueshme për këto femrat që supozohet që janë në dietë. Petulla? Çdo gjë, petulla, bukë me vaj dhe me vezë të skuqur, bukë me Nutella, gjalp mjalt. Këto i gatuan dhe i lë apo i ha? Jo, unë këto i ha barbarisht, sepse përgjithsisht flë pa darkë. Dhe kur ngrihem në mëngjes, je uritur gjithmonë. Jam shumë e uritur. Ndonjëherë më del gjumi në orën 5 ose 6. Më gryen zorët. Dhe më okay, doro dhe sa orke, edhe 3-4 orë. Edhe ngrihem e uritur dhe më shijon shumë ai mëngjesi. Pastaj në drek, patjetër që edhe drekën e kam shumë të mirë sepse jam para stërvitjes. Zakonisht në palestër shkoj në orën 5, kështu që ha një drek të mirë në orën 3. Ka logjikën mëngjesi si mbret, dreka si prinz dhe darka si varfanjak. Po, është një nga teoritë e mia, domethënë dhe më ka rezultuar mirë. Më pëlqen që të ushqem sepse mendoj që trupi jon ka nevojë për të gjitha vlerat ushqimore. Unë nuk e konceptoj dot që të eliminoj bukën, nuk e konceptoj dot të eliminoj gjalpin, nuk e konceptoj dot të eliminoj mishin apo çdo gjë, domethënë sepse ato të gjitha ushqejnë flokët, fytyrën. Çdo gjë tonë është. Duhet të jesh shumë e ngjeshme ose i ngjeshëm që ti kesh vakte të kështu si ty. Jo fare, sepse se zakonisht në mëngjes çohemi do të kapim një gjë, do pim atë kapucinon apo kafen shpejt e shpejt. Çka është çështje motivimi. Dreka pastaj zakonisht çështje motivimi. Unë punoj në shpejt e shpejt gjithashtu. Unë nuk ha në punë. Darka është ajo që të shijon. Unë për shembull nuk ha në punë. Dhe kur ha ndodh rall, por është kjo pjesa që unë rezervoj një kohë shumë të shkurtër për mëngjesin, aq më tepër që unë ju thash ngrihem shumë e uritur. Rezervoj këtë kohë në shkurtër dhe deri në orën 3 unë pothuajse nuk kam asgjë, mund të pij një smoothie, mund të pij një kafe, por kur mendoj këto vaktet e tua të mëngjesit që të hash barbarisht, domethënë, nuk e di, atëherë ose ha shumë shpejt ose duhet shtrohesh të mëngjes. Patjetër që ha shumë shpejt. Unë jam këtu me një qumësh dezin, te duke ngrënë, domethënë, bukën me gjalp apo
bukën me vezë, jam pa po sigurisht nuk është shumë mbas lindjes, zakonisht në natë re, mbas lindjes. Po shikojmë, po shikojmë tipe foto ndërkohë. Para dy ditësh kanë dalë foto Albana. Para dy ditësh kanë dalë. Është bërë gati për plazhin, duket Suada që për plazhin është apo kanë një çik Photoshop aty. Absolut, do të thotë nuk dua të bëj fare këtë pjesën e Photoshopit sepse nuk më pëlqen që të jem real life dhe Instagram. Ç'a kuptimi ka? Ne jetojmë në Tiranë, njerëzit na shohin, na ndeshin për ditë në rrugë, në çdo vend. Nuk më pëlqen të zgënjej, në sensin që unë tani të bëj një gjë që se kam kur nuk e kam. Po ti çfarë të bëre që mos ta lëshosh vetëm mbas lindjes së fëmijës? Unë u motivova shumë. Unë historikisht kam pasur një stil shumë korrekt në të veshur. Domethënë asnjëherë nuk kam veshur shumë ekstravagante ose gjithmonë jam veshur shumë brenda disa kornizave. Kur u shëndosha në Shtatzani, e kuptova çfarë asetesh kisha pasur dhe mendova duke të rikthehem atyre formave sa më shpejt, sepse kuptohet që në shtatë dani të trashen këmbët nga albumina, ke ato gjëra të fryesh normalisht. Dhe më mungon të jashtëzakonisht shumë ajo gjë që unë e kisha pasur dhe se kisha vlerësuar gjithjetën dhe se kisha ekspozuar kur. Dhe i vura vetes dhe tyrë që unë do rikthehem, ashtu si kam qënë, do shta dhe më mirë. Tani si e si ke qënë apo je më mirë? Mendoj jam më mirë. Tani jam më mirë. Një duar të rëpikin se... Tani, më falni për modestin, por... Do gënjeja nëse do thoja që... Alban, në thëmë të drejten, Suada është falur mis në vitin 2005, dhe jemi në 2018, në ke 13 vjetë që ti je super në formë. Falemderit. Dhe ta bëjtë të kompliment me të merituar. Falemderit. Më falni, më falni, fiksa të doja të thoja, është dhe që është e geni, se nuk dua të them tani që çdo gjë është në sajtë të vullnetit, në sajtë të përkujdesit, sigurisht që... Sa argjon palesër, sa kohë? Po, një orë gjysmë, nuk mund të them që unë shtrohem në palestër deri me orë të tëra sepse dhe kohën e kam shumë të kufizuar. Kam një fëmijë të vogël që në farë mbas punës ajo del nga çerdhja, më duket pak e tepër dhe ndiem në faj ndonjëherë që nuk shkoj dot në palestër gjatë kohës se ajo është në çerdhje. Po sigurisht që kemi impenjimet tona ditore dhe gjithmonë mbas atë, mbas ditën e kam të zënë me palestër, një orë gjysmë maksimumi. Sepse ajo flon orën e gjysmë, dhe çfarë kuptimi ka? Ua, dhe pas të vjes është ka qenë sportiste. Kështu që edi, i vjen, do i zgjohet shpejt instinkti i trupit tek edhe pjesët e ushqyerit. Neve jemi lubi në të ushqyerit. A të po diskutonin, trego pak që kemi ngrënë e të dyja. Unë mëgjesim ka qenë palca, lëngu mishi, dy bëftek, dy vestë zira. Unë tani, para dhe i meridianit. Para disa... Meridiani nuk ka vetëm gjesin ashtu. Para disa ditësh, unë jam qeflie të gatuarit, gjdes për të gatuar, dhe i kisha thë një miku tim, i kisha shkuar një ditë për vizit dhe kisha parë që i kisha pula, rosa të shpia. Dhe i thë more të si s'ka si li rosë, më më. Dhe i shkrejtë. Më kujtove ka qenë një skeci tjerit me kokoshin e farës. E, kjo është të vërtetë, që i shkreti në orën 9 gjusë darkës, merë në telefon, sot, klo diku e në shti, apo zbretët, se të kam silë diçka zbresën, kishte silë i shkreti rosën. Më dhim sa i shkreti e i fukara, ma të pajtë, unë si në psjarë. Po rosën e hangë gjithon. Po prytë mërë se ti s'le më falë. Edhe, nuk isha ngrënë darë, u shtriva duke patë e lëzërë tunejt nga rë 12 e natës, ta shi, jo, ma, jam të e borë, ose me pilaf sëndë, në të e hongër, një të qu, një të gatu, një të bo pilaf, një i zëtë ka mongër, pilaf, rosë, kosë. Mos harojmë që flasim për disa persona të cilët në gjatë ditës së tyre konsumojnë 2000-3000 kilokalori. Njerëzit normal nuk i konsumojnë kaq shumë kilokalori, kështu që i lejohet. Unë i lejohet sepse dhe harxojnë shumë kalori dhe un Klodi edhe Suada kemi qenë sportist dhe jemi rritur me mentalitetin e një sportist që ham për sepse trupin e kemi motorin që duhet të performojmë në sport. Kur qikoj ty tani duke folur dhe Debora dhe krahët e tua, jam gati të filloj dhe unë bëjkëshu. Por ama nuk është se duhet japim mesazh të njerëzit që mundohen të binë nga pesha, që hanin çfarë doni, sepse është e vërtet që ushimi është një nga kënaqësitë e jetës, ama nuk duhet abuzuar. Sidomos për njerëzit që duan të humbin nga pesha, ose duan të arrin një formë fizike të mirë, 70% varet nga dieta ushqimore që ato kanë. Atëherë që intoleranca ndonjëherë edhe ti intoleranca ushqimore. Që disa njerëz të caktuar për shembull nuk e din se çfarë intolerancash kanë dhe që këtu ndodh gjithë problemi. Do të thënë në momentin që ato nuk din që ato ushqimet janë ushqimet më të dëmshme për ta, që i fryn, që nuk i lën që të
kanë sado stërvitje që bën ka shumë njerëz që bëjnë shumë stërvitje, por nuk kanë asnjë reagim në peshën e tyre sepse çirin çik Deborën këtu, m'falni. Një bish. Bravo. Një bish. O Debora, ti sa mund të qëndrosh mbi atë paralele ashtu pa lëvizje? Nuk është video. Po, foto, foto, po, sa mund të qëndrosh ti pa lëvizur aty? Qëndrosh, nuk mund edhe të flori gjumë aty. Jo, ideja që unë me sport jam rritur edhe kam kalu fëmirinë, adoleshencën, ashtu si Klodi, si Suada, dhe besoj që përveç aspekteve fizike e psikologjike që sporti jep, mendoj që duhet fokusohemi shumë te aspektet edukativ që sporti e jep. Mua personalisht nuk është se më intereson shumë se si Klodi ose si dikush që është në moshë madhore don të jetë në formë. Mua ajo çfarë më jep shumë bezdi është vajzat e reja që fizikun e tyre kanë si mjetin kryesor për të qenë në formë. Jo domosdoshmërisht pasja një trup patur, një trup me forma është përkthehet në qenërit në formë. Sepse mund të kesh trup me forma perfekte, por ama kjo nuk do thotë se ti je energjike, nuk ke rezistencë, nuk ke forcë, për mua kjo nuk është një formë. Po mund t'jesh edhe si meridiani dhe prap t'jesh energjik, t'kesh... T'jesh hiperaktiv gjithkohë. Është prandaj për mua qenur në formë rreth parë lidhet me gjendjen emocionale të njeriu. Ashtu sikur se një sportist mund të jetë i stërvitur shumë mirë gjatë gjithë sezonit, ditën e garës qëllon si për drejtë që nuk është në formë. Një gjendje emocionale jo të mirë, një... Po ti Debora, këtë e more nga fëmijëria se ta induktuan në bazë të prindit. Dhe gjë, unë them, unë kam mbaruar ekonominë ndërkombëtare në një shkollë tuaj, dhe them sa më kam mësuar sporti, sa më kam mësuar shkolla. Për mua sporti ka qenë formuesi i karakterit tim. Edhe jam mirënjohëse sepse më kam mësuar, disiplinë, më kam mësuar që gjërat arrijnë me punë dhe nuk ka rëndësi se babin e ke kryeministër, nuk e di, por për të arritur majën duhet të arrish me punë. Domethënë është e ke ti në dorë. Më kam mësuar Më kam mësuar pasionin që gjërat në Shqipëri arrihet edhe me këto gjëra që thua ti, prandaj, pse dim shumë futbollistë të cilët luajnë dhe janë në performacione titullare dhe pse kanë kushuri, shok, etc. etc. Në Shqipëri edhe profesionist, kur je profesionist nuk natarohen këta asnjëherë. Ndonjëherë ndodhin, përgjithsisht ka plot. Në Shqipëri ka ndodh sa dush, sa ka. Edhe jashtë kur angazhohesh i vogël çon punën në botë, dhe normalisht 80% e gjërave tani në korporata dhe në botën e biznesit, sepse pa rëndësi ka nëse ti pas e lësh sportin do bësh sportist elitar apo do e lësh sportin do vazhdosh një. Po e rëndësishme është ti mëson disa shprehje që i ke për gjithë jetën. Unë them që janë veti të transferueshme ti që ti në cilën do karrierë të jetës që zjet, do dish ti përdor. Okej, hajde lë mua betin i kemi afusim të gjithë vrapu. Domthon, kaq bukur sa foni Debora, kështu. Albatin më shu je natyr apo je nga këto gocat që Në fakt, po e diskutojmë përpara edhe me Ervinin që kur par sot panelin, sidomos vajzat që ishin këtu, u ndjeva shumë keq. Pse? Tash ta hat turpi me bukë, sepse unë nuk bëja as lloj sporti. Fare. Po çfarë për ton? Të paktën nuk do të jesh intolerante. Është intolerante ndaj sportit. Është çështja e kulturës dhe mentalitetit mendoj. Jo, jo, është ndonjëherë çështje që unë e kam dëshirën për ta bërë në fakt. Nuk kam atë vullnetin maksimal, edhe çik dhe koha ndikojnë të dyja. Mos do të ketë dashur ti biesh në stil ose të mbash. Ose mos ndoshta ndihesh mirë në formë, nuk është se ke patur ndonjë defekt që të duash të ta zgjidhësh për atë qëllim. Të gjithë po flasin. Po vetë do ndihesh. Lodi, tani për ta vazhduar logjikën e Albës, kur ti je me diko, po? Dëshiron që ta mbash. Unë ndihem mirë. Orvino, kur je i lidhur, çfarë do të bësh? Po ti më shënoj kam tendencën më shumë për të ushnoshur. E ke të gabuar këtë. Rrim me njëri tjetrin gjithkohës, ja rehat. Po është logjike. Nëse ti je në çift, do shkosh të dalësh për të ngrënë, do shkosh të dalësh për të pirë, do shkosh të dalësh me pushime që të hash, kështu që është normal, do të shndosh. Është vërtet, ja flasin dy beqar. Jo, Albana 3. Jo, është ja beqar. Albana, më mirë ti ke në rrugë, po më shoh. Ai nuk është beqar më, ke informacion se ka 4 vite i madh në shtëpi tarisht. Mi pa ki parazysh një gjë që Klodi. Ajo është edukat personale mendoj unë. Në momentin që je dash, më falni, mendoj se është çështje kulture dhe nganjëherë kur justifikohemi jo s'kam kohën unë e para. Në shumë vende të tjera, shtet e fqinje të tjera, zgjohen 6 të mëngjesit. 5 të mëngjesit. Nuk e pesë, sa kohë nuk e pra. Ka një Alban mos na vike mua edhe ty. Jo mua, çka të mua. Shok që po të duket të sikletshme që zgjohesh 5 mëngjesit për brapuar, sikurse edhe mua më duket akoma. Zgjohesh 5 mëngjesit, po nuk brapoj. Lexon libra. Lexoj libra. Unë me ti bashkë mendoj. Ideja është që është çështje kulturale, domethënë, zgjohen dhe pastaj në 7 ju fillon dita, merren me fëmijët, me punën dhe në fakt. Tani po justifikon Alban.
bën. O, jo, Albana, duhet të apo po justifikon veten. Po justifikon veten. Është kultur. Është justifikim. Eri nuk kanë lidhje fare me partnerin, sepse ka partner të cilët janë mbi pesh, me kulturën e sportit. E kanë kulturën e sportit. Po jo, ka të bëj edhe me kështu valla tani, jo të gjithë njerëzit e kanë qeft. Apo jo. Duhet të kesh një shoqë që të të motivojë. Debora ka arrestoi një këshill për ne që jemi të pamotivuar. Një sekondë. Po fal. Një këshill për ne që jemi të pamotivuar për të nisur një sport apo palestër. Se unë kam nisur shumë herë, e kam lënë, e kam nisur, nuk është se s'jam marrë ndonjë me palestër. Ka pasur periudha të jetës time që jam marrë çik më shumë se kam qenë çik më e lirë, për shkakun kohën kur jam qenë në universitet para shumë vitesh. Atëherë e bëja sepse e shtyja dhe kohën, le të themi, nuk është se kisha me pasion, po mbushta të mbazitet. Kurse të shi që koha nuk është më se çka qënë, motivimi zero, koha për më tepër mungon. Motivimi zero, ja, këtu tani, këtu pra, tu i vetërvini, pse ti gocë ke motivim zero? Po s'ka një letër që është të vjerë në sy, plazhi. Nuk kohet motivimi dhe nuk pritet bje nga qëllë i motivimi, asë të dëgjosh një mendimtar dhe asë të dëgjosh një sportist i cili fletë bukur. Motivimi është i brëndë, që më ti shiesh në pasqyre, e shë vetën që nuk i ashtu si që ti e pëlqen vetën, nga nga estetike. Do me dhëmë ti Alba e pëlqen vetën kështu si që. Dhe mos tarojmë Alban që ndo njëherë estetika jonë pasqyron dhe pjesën e brëndshme të organeve tona, kështu që nëse ne shojmë që kemi, në rastin e vajzave, shumë celuliti, bje që kemi ujra të tepër në trup, po ham keq, kështu që ka një pasqyrim. Nëse ajo s'pëlqen se si është, fillon palestrën. Do me thënë, kjo është e vërtet. Duhet të ndihesh sa më mirë me vetën. Unë jam dietolog, po flas si një njohës mesatari. Duhet të ndihesh sa më mirë me veten e tij, sa më bukur, sa më pranë asaj që e quajnë dhe e konsiderojnë perfekte. Po nga ana tjetër ti mund të jesh super perfekt, po je krejtësisht i palumtur, i pashëndetshëm psikologjikisht. Kjo është tani, mendoj, do të ka disa, më fal. Bërja e sportit, praktika e sportit ndihmon. Kjo shkencërisht ndikon për çlirinin, çlirimin e hormonit të mirë. Kam një pyetje për ty dhe për Albën. Po. Me që edhe ti u rreshtove me Albën dhe the një se si Alba dhe unë nuk merrem me. Këto vitet e fundit, thuajse 2 vite, tani, po pris shumë pas Albën parën. Kur vjen kjo periudha se gocat edhe çunat, jo vetëm gocat, po kryesisht gocat, natyrisht edhe çunat, e kanë këtë që fillon afrohet periudha e verës, do vi plazhi etj, kështu që duhet fillojmë të merremi në çik, domthonë që të rregullojmë trupin për plazh. Ti se ke këtë? Tashi unë kam këtë gjë, bëj ca kështu trajtime jo invazive, jo meqense nuk bëj sport, bëj ca gjëra të jashtme. Për dorë gjelpër, domethënë. Çu masazh gjëra të tilla apo? Jo gjelpër, jo. Trajtime anti-celulitë. Po, gjëra të tilla që le të themi ka një lloj rezultati të bën diet çik më mirë. Më ka pa i stresi para se javës pushime, pas aty ku vetëm pushime e stakoj trurin e shijoj. Është logjika e ha turbin me bukë në plazh, sa dynjan tërditin në palestër. Që keni këta turbin me bukë, është turb ku del në plazh edhe ke turbin. Është turb me thënë drejtë. Të vjen turb. Jo, një ndje me të ndime. 2 muaj para plazhit. Logjika është një rrugë për qenë, ajo është kompleks për mua. Po që unë ty të bëj palestër 2 muaj para plazhit, ajo është thjesht ketë patrit kompleks ndaj vetes tënde. Ke presionin e shoqërisë do të thotë. Me që do të një motivim, ja për një motivim. Shumica... Më sheu që do të ditë si për e të fundit. E di nga shumica e gotave dhe qunave nga këto lloj fotosh. Po. Shikoj këto e thon. Po, e vërtet. Kjo është shumë mirë. Nuk është turp, është turp të shkosh në plazh po si ishe kështu. Alba, po më mirë çop të gocën sa çop meridian me tulje tash me fotolin. Po, shikoj meridian. Ja. Jo, jam të akor me dimin. Po mirë qëtë më gotë të kohë, jam të akor. Jo, është avar njën, jo. Jo, e rezet me parë, jo. Po mirë më s'ka lidhe ma shlo femër. Janë të bukur trupat në plazhë, Alban. Filon, bisedon, është për shtetë social dhe të rubi bukur. Seriozisht, do fillojmë tani të vëmë këshu tabela, ndalojnë qendë të shëndoshët në plazhë. Jo, s'ka lidhe. Mirë do ishte, s'po të njëri që pëgjësime. Jo, nuk jam të akor, qendë të hynë. Oke, kalujë të